Video на вожди можно аплодировать в интернете Матошпит, Телько, Вайбер, Интернет. Ого, Куэни Шок, Косова Гейминг ТВ, он ям Шуки. Сот, я на тулит Мафия 3, сич до дилет шикини мсу, мой мэтон. Я на тулит Мафия 3, се я ума не калю ми кум чит дуви до... Паш до дуди... Дуди трешт. Помдок, никиме, ам камет читом бус по... По муно на мейк пап штуве, так что... Оу шит, полициян танан. По муно на мейк по скумуйт. Para filim, para ni video like, para ni follow na Instagram Shuki 04 Ele Kosova Gaming Peak TV. Tešta ti shka mi u thon. Me bo kët video like për shkak që serialin me vazhdu. Dikujna sot tu i pëlqy seriali që jena tu e bo, që jena tu e lujt. I kum po do komente, dikush po thot vazhdo, mos e nal, vazhdo, mos e nal. Për mendimin tem, unë du me vazhdu deri në fund. Tash dikush thot Shuki loj Fortnite me bëv jusa. Unë për mendimin tem nuk du me lujt njerë për njerë Fortnite. Se ma shumë për më knoqin këto loja se Fortnite. Fortnite i du me bu për shamëll një avë resht video, mas në një mu i që du me qitë video. Ma mire kom ashtut, ma... Ma frajeski për më do këtë muë. Ajde, tash përshkoj dhejt e kuj veni, el tak qyrim cili mision është. Se për njime, opa, pa koha ja ka njësë mu prish këtu në mafja. Mirë që, muj me thonë që... Ora 2, a une du të me shku në 2.20 në pun. Muj me thonë... Opa, e ka përceva. Loja prej kur ka dol, edhe që tash që e ku marrun e këto në Steam që e ku mble me lirim. O, shumë ma e optimizume, përshamë... Kur ka dol këtu u konkrejt zi, nuk i mujt sen me po. Tash vetëm e kam përmisu grafiken shumë. Ato mu i me thonë. Vozitjen e kam përmisu. Vetëm tasho tash edhe. E, qështu të bëj këtë tërë. Qështu të pëzdritet. Okej, këtu për herë të por tash kina me po. Shefin matë madhë në botë. E të zitë të vjeko, dilë pikjerit. Tu për herë të parë, kina me po. Unë e përdu me taktu. Oke. Unë e përdu me po qatë tipin. Mere kjerin. Vrëm, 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 vrëm. Ikë betu tje. Aj zotnija nuk deshti me lën. Po që e arë këto të e lypë kjo. Linkin Klein. Sa së të kumë po. Gjorgji shumë kësë të kumë po. Tash kynelt për herë të po. Të par e ka po këtë shokun e vetë. Edhe këtu po këthejmë të po drumi. Në video në parë që i kini po. Okej. Nelte ka po edhe Vito Skaletan. Aha, okej, me vë. Ku që hajt për ima alti në fajtë. Se për njime këta ta shumë jënë, ljodhëm të i prit. Hajde ec. Hajde dhe. Hajde e, qelemo. Kur të ma pësheli këto, gloja kur të ma pësheli pa hiri. E për qëtë këtë një game. A petë në altë rrima? Okej, ti meri parët, unë e tha... E siguroj qëto. Okej. Zoti ti meri kalupat. Sajën.
Iki pak. Iki pak. Pas lu mai cop căte. U cru căte cum eliminu. Haide. Tak thej muzikën e lojës e unalë, që tash muzika unalë. Për ilo unë e gjithë një background të vogël vë asë dhe të të lë. E kom këto. Oh shit! Cum kanë zonë pizke. Uuuu. Ku qysh ka qfar stresi ku marë ej. Kesh të dek. Hec shkote kjo tipi këtu mrajnë. Hajde. Hajde qelja jo. Mirë. Shumë po gutna. Ekstrem po gutna. Ade mo. Ate te bo. Thaje bo t'bina pësht. Buko qash let thaje kisha bo kete komplikume është. Ik. Bro. Ara më posht. Me gjithë sef. As sen s'kina marrë me veti. As një cent. Ky vetëm një torbe të vogël e ka mush. Ec. Ec tash një moj. O, këto s'dojnë a mengu. Shakina mengu aj, që nefi më po më kalzon që shpe kry lojen. Ani këtë pjara, du t'me shku. Mshoj, mshoj, bam, bam, bam. Akcioni din qyka. Me shift mra pak shyri ja. Oh shit. Ani jet. Unë vetëm ku me vozit ta kanë me gjyq për shijet. Përmi to. Deka. Myti policia. Nuk mëjme kuptu që më ka myti policia. Që ato vetëm nuk mëjme kuptu. Ave gjuj. Se në s'kina me bona kështu t'pa gjujtu në iq. Që kjo zotnia. Tu na njek është vetëm. Ik nena. Okej. Oh shit. Oh shit, shit, shit. Elimino, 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 elimino. Elimino, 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 elimino. File it. Jëm të vujt, shumë jëm të vujt me këta polica. U kalë këtë anija. Woohoo. Take me down to the paradise city. Nah, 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 nah. Ah, where? Shuj se pështu të qysh. A dhe po keshin, e. Ec.
fact we're breathing and all. But what the hell are we gonna do now? Only option is to head up. Okay, çajet vetëm. Opcioni I fundit është vetëm edhe I parafundit edhe krejt krejt është çajet dera. Uff. Apet loja paka shumë ko. Ato që me thonë Lakmite E bogave, mu I me thonë, hajde, ec Rich atyo dhe bës liri ti A I ka marrë kuj kalupat Policia në tana on Fight the phone, që atyo telefoni që e kina gjithë Karnevali ku ka këtu festival t'i shka ka Ikve pi këtu I t'i Mere ti ato Qeli syt Une po foli me bazën Okej Smuj njerë ofër minimu Ky për thira ato për thot mdu në dima Ky tjetëri për thot Okej Tha dej që aty shkone dhe qysh Njerë smujmi unë imu se ka shumë policja dhe shumë Shumë mu imin dyshime se për e shok kush ka për thot Po po, aje mirë, mirë ju Careful, ta shkurëm dalë policia qëtu 3, 2, 1, policia Kjo, pjove shreta qëtu po rrinë Ajde Ok, du të mu ljargu në shpejt Vetëm policia o të lejmë runa për radio lidhe që ka ndollë qajën në bank Ok, pas kanë gjithë tani jenë ta Këpja bon rritë qëtë tha se jemi Ku o se jemi tash Ka policia që përshjet do të me palio U knash policia këta të ty Musme na po policia me njerë Policia për bolë, full Spolek nena E ta shakina me bu Polic, ta naun të ishty Hëllis, ka dole Ajt, ta shkina minë, fajt Okej Shko këtu Vetëm heqota këtu krisin Es të shpia Es të shpia Es të shpia Okej Tunel, qka mu I me gjith? Qka po ma qet? Ma po hajt, s'pe hupi ku on, po shkoj drejt pusht Na lyp
I shkreti kjoj policët u në lyp. O, këta me kombi! Rizik shëvjen. Tre pluma i kom krejt. Shako aba shpejt. Se s'ko kur gjo? Bram, bam, shka ko beri kitë senet. S'kam pluma. Kërkur s'kam pluma. Ku gjo pëj? Shka po t'jeni mirë t'bu mën po? Që tu ke një kësi, po mdo këtë një health check është. Mirësht. Hej, ku e një unë jam këngëtari? Estash. Es përshkojna me kryani. Vorezat janë të mushën me... me persona. Full kukën, a? Shuj. Mpa. S'ko pluma, ku bore me grushta. Wow, shit! Here we go again, bro, here we go again. Gati që gjysore, jo që gjysore, pa. U duf me bo lojen restart. Kjo është une ku për njëzoj, tash është pas një dite. Ku ku mbet dje. Mu i me thonë që gati mas... gjysore ku mboj loja në restart, ja ku mdru save-in edhe mu ka përmisu loja. Ala loja nuk është dhe me ke full optimizume. Leu në shka thom aty e optimizume. Ala nuk ko ka loja full e optimizume. Për mu lujt që shduhet tavan pa blokime. Se ta shu përmisu, ju më përmisu gabimet mu i me thon. Po ta këqyrim ta shqetu mos ku me dek. Se di shka kom problemi, vetëm dekësha. Nështë ta e kini vrejt. Petë s'pak njena, zotni. M'ka pa. Mirësht. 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 Okej. U kry. Dy pluma. Muj vetëm me janis me ik. U kry loja. Qëtu përfundon edhe video. Ajtë se më lyp një nesër. Aji, ja futa. Ja futa gjilpon vetër së palidhje. Okej. Mirësht. Ketë. Krejt policia o të mje, ketë stacionet e policisë që tu kanon. A më dojnë a pak me kësy, kësejmë. Qështu të është super grafika, kështu t'jo. Okej, tash pëdojnë a me ik paka. Hajtë përshkojnë a ka qyteti kryesor. Au, shit, nëllë të është rruga, jo poshtë. Fë. Shtatë pluma i kom. Ta shi iki. Ka kjo pjesa e dytë e qytetit du me ik. Aha, target. Mirë. E kuptova shka fjalla. Dishka ekstrem s'pua adon këtë lojen me lujta. Hajta shpëshellu një aty. Mirë është bebatës ki kalëzëm ti me caps lock që jo problemi, unë me njerës gjeli. O, që sa kiri jo të morë. Mëro pa.
Shka po këcish për para me. Qëtu aj, aj, cipirip i vogël. Qëtu është aj cipirip i vogël për me ikë. Në dish kur kipë më gjithë, nesër mas diten. Ajde shemi njemi, ja. Qymë mësë qëmë mropa pa iri. Ajde zemra eme. Top. Mirë është. Ku do të me shku tash? E kryva. I ka policijës. Mirë është. Paren ta na në qyri. Këshyri, këshyri, sa jënë? Ofer 2 milion, vej. Pa undo ka 2 milion i kam bo. Së po guzoj milë shumë filmat se jënë copyright. Mision komplit. Qështu të shok të ashur e këtu për e përfundoj këtë video. Përshka ke kemi kry me sukses. Bërë një video like, share, comment, subscribe. Tash përshkena me njëzu edhe një video për java në arshëm. Po në e sot një avë kini me po ju. Ju dua shumë. E keni kështu të. E keni po kjo mikrofoni ato për gu. Ash du me e bo kështu të. Si ata televizion që e kanë për mi. Musë mu po para kamerës. Juve, ju doa shumë, e keni shimin imi nesër me Red Dead Redemption, po mdo këtë den me 27-in, se shok jem me kalendar tash po punoj. Tash do dit video, ju doa shumë, puq e keni. Sa po blokoni, ju doa shumë. Ju kumtesh që të bëjtë. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.